Komisioni për Sigurinë Kombëtare i dha dritën jeshile projekt ligjit për amnistin penale. Drafti i paraqitur nga Këshilli i Ministrave mori votat anëtarëve socialistë të komisionit, ndërsa opozitari vetëm i pranishëm ishte Enkeli Dalibeaj. Raporti i Komisionit të Sigurisë për Amnistin Penale do të duhet i kalojë Komisionit të Ligjeve, i cili do të marrë në shqyrtim dhe amendamentet e paraqitura nga deputetët e opozitës, Ferdinand Xhaferi dhe Ervin Saljani.